Për të thënë që është drejt as është drejt kauza, do të thënë kjo nuk mundet të merret a priori. Kemi të bëjmë një çështje hetimore. Ka ndodhur një vepër penale. Janë implikuar disa njerëz dhe po jeton spak. Mbaroi kaq është kjo. Çfarë proteste do bësh ti për këtë gjë? Pra, ti këtu duhet që kauza së është drejt. Sepse kauzat nuk janë këto që merret hetusia dhe merret prokuroria me një krim që ka ndodhur dhe që po e çon, i ka arrestuar dhe do t'i çojnë në bankun e të akuzuarve dhe që do dënohen. Është një veprimtari normale. Dhe për këtë, më thënë, në rase do dali i implikuar kryetari bashkisë të tjera, të tërë janë detyruar të presin rezultatet e hetimit SPAK. Dhe pastaj mbas rezultateve të hetimit SPAK do presin gjykimin e çështjes, kur të marrë dënimin, atëre ngrihemi në protestë dhe themi që t'i japi dorëheqjen, t'i kina kjo detyrë e tjera se doli implikuar. Por jo t'i paragjykosh. Jo të dali bishti para spatës. Sepse spata është spaku në rastin konkret. Do flasja jota, do flasi ligji. Dhe kur flet ligji, të tërë të tjerë pastaj heshtin. Por aman, ata të tjerët nuk kam pse të imponojnë ligjit me molotove, me këto janë, domethënë janë vandalizma, aq më shumë kur aty nuk ke njerëz serioz, domethënë që të vënë. Nuk është problemi që dalin emër të lirë me të Sali Berishës, po problemi është që edhe po të shikosh kush janë. Ata që dalin atje, ata tani u katandisën për faqe të zezë, domethënë e shturbi dheut aty, po mos ke turist që të fotografojnë aty, s'janë as 10 veta. E shturbi dhe më shumë janë turistë që fotografojnë edhe filmojnë se sa janë këta. Qa proteste është ajo? Është qesharake. Ja. Aq më shumë kur këtë bësh me një person i cili është i zgjedhur me votat e popullit kryeqytetit, dhe kryeqyteti nuk ka 1-2, por kryeqyteti po vetë 1.200.000 banor, do më thënë, në Tiranë. Edhe nuk imponojnë do të 50 të paguarët e Saliut edhe të Ilir Metës, dhe që nuk u ka hije absolutisht as i gjë nga ato që thonë. Pse? Sepse krasuar me korrupsionin e jashtëzakonshëm, edhe me krimet e me vandalizmat, edhe me plaçkitjet që i ka bërë Ilir Meta dhe Sali Berisha këtij vendi, të dalësh për thërrime të tilla është qesharake, domethënë. Është një lloj, nuk e egzageroj një gjë të tillë, domethënë, por të dal atje një prostitut në një shtëpi publike edhe të flasi për moral. Kjo është turpi dheu, domethënë, kush i dëgjon e kush i bën. Prandaj janë të pabesueshëm, prandaj edhe njerëzit nuk u vënë mbrapa dhe duan të imponohen me molotove, me këto tjerat, por nuk bëjnë gjë tjetër, verse marim qaf, ata që i hedhin këto molotovs, ata që i hedhin faktikisht, me të vërtet janë të paguar aty, po ata harrojnë që kanë pas qafës veprën penale që po kryejnë edhe po përfundojnë në burg, dhe kur ven atje në burg, e pasaj në lutën e avokatve që ti mbrojmë edhe të themi rrethanat lehtësuese, e të themi që u detyruan sepse janë pa buke, ishte pa punë, edhe vajti të merrte ato 10.000 a 20.000 lekë që i dhanë për proteste, që të jetoj, edhe që t'i nxjerrim na burgu pastaj. Kjo është skandal i vërtet. Avokat, nëse qëndrojmë në zhvillimet që lidhen prapë me aktualitetin politik. Një personazh cilën ju e keni ndjekur hapasapi, jeni dhe avokati ti mos gaboj, Izet Haxhin. Gjykata e ka dhënë 21 vit e burg për vrasjen e Azem Hajdarit. Si që ndronë kjo dhe në fakt ishte pritshme, çfarë ndodhi konkretisht, sepse edhe vetë Izet Haxhia ka ngritur një sër kërkesash, jo për edhe si rishqyrtimi çështjes nga fillimi. Çfarë mund na thoni pak më shumë? Jo, gjyqi i Izet Haxhis ishte një farsë shumë e ndyrë, do të jetë dhe do të mbetet turpi i drejtësisë shqiptare. Dhe këtu unë e them me gojën plot që drejtësia në këtë vend, me gjithë reformën që po bëhet, edhe kako që po bëhet, po kuptohet, do të them. Një reformë që elementët, psikologjinë e të tjera i ka brenda.
edhe këta që kanë ngelur na vetingu e tjera, nuk është problemi se e kanë pastruar shpirtin nga ajo, më thënë, rokopuja që kishte mbërthyer drejtsin shqiptare, e cila u bë, do më thënë, në çdo lloj pikpamje pa drejtësi, edhe u bë skëterë vërtet kundër Shqipërisë dhe shqiptarve. Dhe këta, me gjithë se, më thënë, janë pak më të mirë nga ta që janë hequr, por aman thellë, në shpirtin e tyre nuk është drejtësia, në shpirtin e tyre nuk është për para ligjit gjithë barabartë, në shpirtin e tyre nuk e shkullur akoma të të qenurit të tyre të varur nga partitë të ndryshme politike. Prap ata tifoz partijak ka në tëra shkallë të gjykimit, deri dhe në gjykatë në lartë. Dhe përjedhoj, në më thënë, ata nuk ecin në bazë të ligjit, nuk ecin në bazë të provave, të fakteve tjera, po ecin si do pritet ky vendim, ecin që çfarë reagime do ketë, e tjera me radhë, dhe nuk japin drejtësi. Rasti i Zetaxhis është tipik i tillë. Domethënë, është një gjyq që u bë që në shkallën e parë, në apel, edhe tani në gjykatën e lartë, se gjykata e lartë nuk e pranoi rekursin fare, se kaloi për gjykim. Çështjen, domethënë, të treja këto shkallë gjykimi bën një gjyq politik. Një gjyq që edhe vet aty u vjen turp kur shkruajnë vendimin, se s'din çfarë shkruajnë vendim. Edhe shkruajnë ato gjëra që edhe vet ata janë ndërgjegjshëm që nuk janë ndosje. Ato gjëra që shkruajnë. Shkruajnë gjëra banale, do më dhe gjëra që si besojnë asa ta vetë. Gjëra që atyre u vjen turp vetë, kur e lexojnë ato që shkruaj. Pse e themi gjëtë tjilë? Eshtë, do më dhe nishe një gjyqë farsë. E para njerë trupin gjukus e zgjodhi Argjita Berisha, këtë trup gjukus. Edhe a i gjishe kryesusi trupit gjukus, nuk duhet ishte gjyqtarë në këtë qeshtje. Pse nuk duhet ishte gjyqtarë? Ku do në botë, në rrasë se ti edhe unë jemi miqë të dy, edhe ne gjithë kohën punojmë bashkë, dhe largë qofë ty të vrasin burri nesër, apo gruan. Tani, unë që jam me ty, mund të jemi unë gjyqtari qeshtjes për të gjukuar se të vranë burrin tyja? Pra ka konflikt interes? Për kur në kurës nuk mund të bëhet. A i ka punuar me Fatmira Hajdarin, a i kryesusi këti trupi gjukus, një jetë, do më thënë atje sa ishin gjukat penale, një trup gjukus, bashkë. Kanë mbare prapë shmiqësi të ngushtë, tjera me radhe, kanë gjukuar qeshtje, mëri qeshtjes. I kanë gjukuar në atë kohë që korupcioni ishte në kulum, kanë darë parat me njeri tjetrin e tjera me radhe, janë të lidhur, do më thënë, qatë të mundtyja, janë të lidhur me njeri tjetrin, sa s'ka ku të vejme. Atërë një situat të tilë t'is duhet t'jesh gjyqtar. Sa të ratë qeshtja, e zemë se të ra me short, po nuk të ra me short, se të adha kryetare gjukatës me urdët të Argjitës, shërbëtore së cilës ishte, dhe që zuri vetingu me drejtë dhe u qirua nga sistemi drejtësis, dhe ajo të dha qeshtin ti, do thoshe jo, nuk mund të marrë unë, sepse këto janë relatat e mija me te. E dyta, ti e një gjyqtar, që mbasi i bën një mije një të zeza i Zetaxhis me këto pa drejtësit e tua, pa ligjshmëritë e tua, sa rrinë deri aty sa ti je kompetent për ta shqyrtuar çështjen, dhe që je ti kompetent, a thot gjykata e apelit me urdhër, thot gjykata kompetente është gjykata e shkallës parë. Ti megjithëse ajo ta dërgon për kompetencë ty apeli, ti e merr dhe ja çon krimeve të rënda për ta zvaritur kot procesin, edhe nja 2 vjet, edhe thua jo, s'jam unë kompetent.